Ismail Kadar, I njohur si kolosi i letrave shqiptare dhe botërore, ka ndërtuar një reputacion të pasur si një gjeni i fjalës dhe krijimtaris letrare. Për shumë njerëz, Kadar është një emër që ngjall respekt dhe admirim për veprën e tij të pasur, të përkthyer dhe të vlerësuar ndërkombëtarisht. Megjithatë, prapa këtij imazhi të ndritur, ekziston një hije e errët që shpesh është lënë në harresë, një hije e përbërë nga krime dhe dhunë të kryera gjatë periudhës së komunizmit në Shqipëri. Një nga rastet më të njohura dhe tronditëse është ai i Jonulla Rapit dhe djalit të saj, Renato. Në një periudhë kur dashuria ishte një luks që mund të paguaj shtrenjtë, Renato guxoi të dashuronte vajzën e Kadares. Kjo dashuri e pastër dhe e pafajshme u kthye në një makth të vërtet kur Kadare, duke përdorur ndikimin e tij dhe lidhjet politike, bëri të mundur që Renato të internohej, të mbyllej në psikiatri dhe të torturohej për vite me radhë. Të gjithë këto ndëshkime erdhen vetëm sepse një djalosh adoleshent guxoi të dashuronte. Sot, Renato jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, larg ndikimit të këtij gjyqtari nazis, por dëmet janë të pakthyeshme. Ai është një person me aftësi të kufizuara, rezultat i drejtpërdrejt i vuajtjeve dhe torturave që përjetoi. Një pjesë e madhe e rinisë dhe jetës së tij u zhdukën për shkak të urdhrave dhe veprimeve të Kadares, i cili nuk ka kërkuar kur falje për këtë. As Jonulla Rapit dhe as Renato nuk morën ndonjëherë drejtësi për vuajtjet e tyre. Është edhe më tronditëse fakti se Kadare, pavarësisht të gjitha këtyre akteve barbare, vazhdoi të marrë njohje dhe tituj të lartë nga shteti shqiptar. Ai u ngrit në lartësi të reja si një shkrimtar i madh në sytë e botës, por në sytë e atyre që e njohin të vërtetën, ai mbetet një figurë kontradiktore dhe e errët, një njeri i vogël. Kadare kur nuk kërkoi falje për ato që bëri. Ai kur nuk kërkoi falje as për Renaton, as për bijën e tij që e detyroi të abortonte frytin e kësaj dashurie të pafajshme. Ky është një fakt që nuk mund të harrohet apo të injorohet. Ai ishte një njeri i madh në sytë e botës, por për ne, ai mbetet një simbol i dhunës dhe padrejtësisë që ndodhi gjatë regjimit komunist. Ndërsa tani priten ceremonitë e varrimit të Kadares, ne pyesim veten, a mundet që ferri të jetë i lehtë mbi këtë njeri? Historia duhet ta kujtojë Kadaren jo vetëm për veprat e tij letrare, por edhe për hijet e errëta që ai la pas. Për ne, ai nuk ishte as pak një shkrimtar i madh, por edhe një njeri që përdori ndikimin e tij për të kryer padrejtësi të mëdha. Lam të mirë, Kadare. Shpresojmë që historia të kujtoj për atë që vërtet ishe, një palo shkrimtar me një trashëgimi të përzirë, ku dhuna dhe dashuria u ndërthurën në një mënyrë tragjike dhe të paharueshme. Shakespeare do të shkruante historinë e dashurisë së Renatos me nota aq të larta sa kjo histori do të linte në hije veprën e Romeos dhe Julietës. Kjo është një histori tragjike që kërkon drejtësi dhe ndriçim.